Jam i njohur në këtë profesion. Është diçka që nëse ti më ke njohur me këtë profesion brenda, bagazh, është si thua se këtë dorë kam, me këtë dorë do marrësh, edhe s'ka pas bën për negociata. Jo, edhe nuk ishte lidhje me negociata sepse është një nga personat më bashkëpunues, që si ta them, më mirë kuptues që kam në jetën time, është gjëja më e bukur që kam, është ajo, edhe fakti që ndron që është mbështetëse shumë e mirë, edhe fakti që është regjizore, është një plus për mua, që është shumë kritike ndaj gjërave që bëj. Domethënë është gjithmonë më do shumë më lart. Se ti mund ta bësh më mirë këtë gjë. Gjithmonë është në këtë lloj sensi e kemi edhe unë për të, po ajo më shumë sepse ka këtë regjizurë, e kemi ndërtuar marrëdhënien tonë. Keni punuar bashk? Po. Si është të punosh me partneren, bashkëshorten? Ne kemi punuar shumë mirë, ne shfaqje kemi bërë, kemi punuar edhe së fundi një film që presim dalë pak më vonë, vlog 13 me regjizor David Kodheli, që për mua do jetë një eksperiment shumë i bukur në ekran. Joana ishte aktore atje. Është mirë të punosh, po duke ja ditur edhe të metat edhe të mirat secilit, mundohemi ndonjëherë i futemi më shumë se ç'duhet në mësimdhënien, thonë za, si thua që pse se bëre këtë kështu, ti e bëre çfarë. Kur në fakt edhe asaj, edhe mua na duhet ai 5 minutë që janë i përqendrimit edhe e lëm njëri tjetrin e kuptojmë. Në shfaqje, kur ajo ka qenë regjizore dhe unë kam qenë aktor, unë jam munduar ta mbyll gojë. Në sensin e se s'mund të flas njësoj siç flas me të kur jam në kafe apo kur jemi në shtëpi. Që puna dali sa më mirë.